Ishin këta disa prej kosovarve të cilët e përfaqësojnë denjesisht Shqipërinë kudo që shkojnë. E tani ne vazhdojmë materialin e dytë për këndrëmje, i cili ka të bëjë me promovimin e lëndëve narkotike përmes ekranit. Shumë shpesh kemi hasur në videoklipe të artistëve jo vetëm shqiptar, por edhe atyre ndërkombëtar të promovojnë marihuanën, të kenë shenjën e marihuanës nëpër veshjet apo rrobat e këngëtarëve që këndojnë në klipe e disa gjëra të ngjashme. Mirpo, si ndikon kjo në shoqërinë tonë? A është më e rrezikshme të promovosh lëndë narkotike sesa të promovosh para, femra nudo dhe artileri? Për më shumë e kuptojmë materialin e përgatitur në vazhdim. Në vitet e 70-ta, diku në perëndim të Bronxit në New York, lindi një kulturë e re muzikës e quajtur hip-hop. Krijuesit e kësaj rrymë, artistë të vërtetë dhe të merituar, zbuluan hip-hopin dhe rapin si pjesë përbërëse të saj për t'i treguar popullatës për jetën dhe për plot probleme që ndodhnin në lagjet e Bronxit. Këta artist bënin jetë rrugë, ku si pasojë kësaj, ata filluan të përballen me shumë dukuri, të cilat dikur u shëndruan në pjesë të jetës dhe të punës së tyre. Substancat narkotike, si që janë droga, alkoholi e të tjera, ishin e vetmja gjë e cila u aletësonte jetesën dhe u shërbente artistëve si mjet inspirimi. Këto dukuri, në atë kohë zunë vend kysh në këngët e reperve botror, të cilët në pothuaj se çdo krijim të tyre, nuk linin pa përmend marihuanën, alkoolin apo parat të cilat i fitonin nga kjo kulturë muzikore. Kështu edhe hip-hop artistë tanë filluan të bëjnë repet të trajtojnë temat të ndryshme sociale, politike, por edhe shoqërore. As në këngët e yjeve tanë nuk mungojnë shprehjet që lidhen me drogën, alkoolin, parat e femrat, ani pse këta nuk jetojnë në geto siç bënin reperët e dikurshëm amerikan. Sot diskografia shqiptare numëron shumë projekte në të cilat flitet për substanca narkotike e për efektin e tyre. Labelit Baba Stars nuk i ka mjaftuar vetëm titulli High për të treguar se i përkasin këtij imazhi. Ata klipin e kësaj kënge e kanë realizuar në foljen e marihuanës në Lazarat. Dhe jo vetëm, Baba Stars shpesher në tekstet e këngëve të tyre e përçojnë këtë mesazh. E reperi tjetër Bim Bima nuk hezitoj të afshese ai me të vërtetë dombarin, duke ja vëm pikërisht kështu titullin një këngë të tij. E kom ty që ndon, edhe kur pi, edhe kur pi, unë dua bare. As stresi nuk i iki këti trendi, Bile Ai është nga ata artist që e konsumon dhe është shumë i dhëm pas marihuanës. Unë e pise, kështu më sobën, vete të veshem kërë nga prej Shqipnis, për një jetë matë mirë në Evropë, është në Evropë aja që na i pësoj, kejta, e jo Shqipria. Na erdem Shqipni, e morëm shemë nga Evropa dhe abuzum Shqipni, kështu që unë e pi për qef, ndi e mirë kërë e pi, shprehem me to, flasë me to, shtratë me to, e kom si kopshtë privat, kështu që unë opinion e tjerëve nuk më intereson, ndi nga mirë për vetë, that's it. E sa i përket promovimit, stresi ka besim tek fansat dhe mendon se ata e kuptojnë arsyen e promovimit të saj. Nuk mendoj që kërkom e diku, edhe fëmija, edhe fonta dhe ata që da njëvoj personalisht e din pëse na e qesim, edhe jena shumë t'lidhëm me ta, kështu që nuk besoj që ata ta ndikon. Por shtë diçka që su në dojnë kërkush, edhe ta shërinia, o bo, nuk është se kjo se ndjeve nga varion me shku masoj, po është një shka që nga ka bet, varë për generatave, po... Më përshemë personalisht, së me ndoj heq që atë në tjerë, dëse pëse, asë të sosh dhe nga lume, unë e qëtë kome për promovu e qka unë e kom qef. Stresi në bashkëpunim me Fjola Morinën solën edhe një këngë të cilin e tituluan Jena Botym. E si që po shihet, jo vetëm reperët këndojnë dhe promovojnë barin. Edhe Tuna, Enca Agjia e Zajmina Vasjari shpesher janë veshur me simbolet të substancave narkotike, disa në videoklipe e disa në rjetë sociale. Real One, pothuaj se gjithë Instagramin e ka të mbushur me fotografi në të cilat figuron bari e rallë herë vetë ai. Edhe MC Kresha, sa do pak, në profilin e ti në Twitter, mba një fotografi ku shihet një spec i mbushur me malë.
E sipas sociologës Donjeta Demolli, ekzistojnë dy arsye pse figurat publike e promovojnë atë. Këto janë dy arsye kryesore. E para është rëfësimi i realitetit, e dyta është edhe intrigimi sa më i madh i ndjekësve tyra apo publikut, duke e egzageruar pak karakterin e tyre në që kanë nëpër tekstet e tyre apo edhe në lifestyle-in e tyre. Imazhi i repit është i lidhur edhe me këtë fenomen, domethënë edhe me përdorimin e drogës, edhe secili reper i ri, përfshi edhe reperët tonë në këtu, janë disi, nëse mund me thonë, të obligum me e promovu apo me e lidh vetën me drogën për me i përkit kësaj subkulture, dhe më thonë gangsta. Ndryshe nga stresi, sociologja Demolli thotë se promovimi i substancave narkotike nga njerëzit e famshëm ndikon në zhvillimin e shoqërisë tonë. Megjithatë, sigurisht që ka ndikim tek trinjt, sepse mosha që ndjek ata janë kryesisht adoleshent, tri, edhe ndikimi tek ta është më i madh, sepse ata në atë kohë janë në fazën e krijimit të identitetit tyre, edhe ndikimi nuk është pozitiv, sigurisht, por ka sot jetojmë në një kohë edhe në një realitet të informacionit të lirë, shumë global, edhe ekziston shumë faktor që ndikojnë formimin e një të rio. Pavarësisht a ju pëlqen ajo, kjo në një mënyrë indirekte është pjesë e jetës së shumicës prej tyre, gjë e cila nuk është as pak më tragjike, se sa parat, femrat lakuriqe dhe artilerit në për videoklipe. Gjithsesi, se cili ka të drejt të përzgjedh mënyrën e vetë të jetuarit.